Shtëpia me shtrenjtë në botë ka dalë në shitje dhe kushdo mund ta blejë atë nëse ka 1 miliard euro. Bëhet fjalë për vilën e ndërtuar nga mbreti Leopold II i Belgjikës, e ndodhur në Brigjet e Nisës, nga jo mund të shijosh ajkën e klimës së Mesdheut, por nuk është vetëm klima që shitet për 1 miliard euro. Vila ka 10 dhoma gjumi, disa pishina, njëra prej të cilave me përmansa olimpike dhe 15 hektar pe me bimë të gjitha llojeve që e rrethojnë. Veç këtyre janë edhe 6 hektar të tjerë kopsht për të siguruar fruta dhe perime të freskta. E njohur si Le Cedres, prona është Suzanne Marnier Le Postel, e dinastisë së pijeve alkoolike Grand Marnier. Kjo e fundit u ble nga kompania prodhuese tjetër e pijeve Campari, që bashkë me këtë fitoi në muajin mars edhe pronësinë e vilës, që tashmë e ka nxjerrë në shitje. Zona ku ndodhet vila konsiderohet si e dyta më e shtrenjtë në botë pas Monakos, por në Francë.